Jo, s'ka ka qika për ta, për ty, heq. Për ty s'ka ka qika, heq, s'ka. A do më flapi madhë? Jo. Thuj po. Heq për ty s'ka ka qika. Po ajo. Nein. Po, pasat. Nein. Po, pasat. Heq ka për ty pa qika, ha, ha, popcorn. Popcorn, ha. Kajnë ka qika thë ju? No, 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 no. Ka me quat dhe një për flapin e madhë. Qe, tani më banon mund, ja. Po, qe, për qe. Son dypi du. Tani I banu qërë, që kam I banu qërë? Jo, zonë, nësë këmë ardi javdit. O, një u bërë hajtë. Një të vogën, një të madhe, a banë që është, okej. Një të vogën, një të madhe, të madhen për ty të lajna. Të madhen, që kaqë. Po, qësë një dy ma shumë për vlavin e madhe. A, dy ka qika për ty, një të madhe, një të vogën. Vlavin madhe, a the po? Kjo hanë këtile shumë këtu, a pa? A tu hanë shumë, vlaj madhe? Tjerë se tani, më si paska... Po, më si pe qelë baraj krejtë. Po jo se e bëj gjellë a njësër. Hajtë, për tri copa. Mi me bo qorë be zamër me qëta a njësër. Me tri? Po, se s'na duhet ma shumë, s'ko nevoj. Okej. Hajtë vaj ma, të bëjmë një ka qikë mamë. Joa? Joa? U i dhnu me ty se ti I the. Që është u vlavit madhë. A i dhnua? Po, e dhënu dhe vlavë. A, për gajle, për mëhenë, për e dhënu, asë e dhënu. Vetë. Së manin, bila. A ma jebë do keqap e donë? Hetë së manin. Të një gjë qërpikt, bila, qëta të një gjë qërpikt. A të një gjë qërpikt. A mi jebë keqapen? Vë që këqyra është të amël? Që me këqyra o amël, që ka dionë? Që ato të kuqin bje, ma, këmi është. Ku janë ka qua, që? Në flavor, që kjo janë amël bukët. Po bje, ma, që ato. Lejba. Ta përzina të shpak. Të shme ku më dhe apo? Masë dhe s'kja ungër bukë që sot ditë. To e shpirtë. Sa po më dhime është valojë. Ama kur të tush në herë në esen me ongër, kalëzëm në të pregatë të. Okej. Se spritoj me vo. Se spritoj me vo. Libi, libi. Libi, libi, soko. Libi, libi. Libi, libi. E, bre, ljumë bardë kapitene.